kur e mira të vjen andej nga nuk e pret. Ajo ishte një zonjë grua, nën e një vajze. I shoqi ishte nisur në një udhtim të gjatë për të siguruar jetesën e familjes së tij. Atë natë, voglushja e saj e vogël ishte e sëmur rënd. Temperatura ishte e lartë, ndërkohë që ëma nuk dinte çfarë t'i bëj. Përveç se ishte natë, nuk ishte as para dhe as njëri tjetër që mund t'a shoqëronte. Gjëja e vetme që bënte, përveç për kujdesjes për të bijën që dergjej, ishin lotët që i rridhnin në fytyrën e saj të përvuajtur dhe lutjet e përgjërimet që Zoti ta ndihmoi në ato çaste delikate. Atë natë nuk kishin as ushqim për të ngrënë, e jo më të bëje fjalë për ilaçe për të bijën që vuante. Por, në orën 2 të natës, troket dera. Rendi me vrapë dhe pyeti pa e hapur: "Kush është?" Nga ana tjetër u dëgjua një zëburi: "Jam doktori bashkë me infermieren." E hapi derën duke u dritur. Doktori bashkë me infermieren hynë brënda dhe pyeti: "Ku është vajza e sëmur?" Zonja i tregon shtratin ku dergjej e bija. Doktori hapi çantën, e vizitoi vajzën e vogël, i bëri një injekcion dhe i dha disa tableta që do i përdorte më vonë. Pasi pritën pak derisa i ra temperatura vajzës, doktori dhe infermierja u ngritën të largohen. Zonja e shtëpisë i pyeti: "Më falni, po kush ju njoftoi se ime bijë është e sëmur?" Doktori i tha: "Juve, a nuk na thatë se filan familje ka një vajzë të sëmur rënd dhe se e kishit të pamundur ta sillnit në spital?" Zonja ju përgjigj: "Ne jemi familje tjetër, ajo për cilën thoni ju, jam qinjë tanë, një portë më tutje." Doktori dhe infermierja kishin gabuar banesën.